Zonjë, falenderoj shumë që gjetë kohë për qënë në këtë moment, jo të qetë, në studion Euronews. Të tregoni pak në cilin qytet ju ndodheni? Po ndodhem në një qytet të vogël në veri të Haifës. Okay. Ato që është gjiri i Haifës, midis Haifës dhe Akos. Okej, okay. Si është situata aty? Si është situata momentalisht dhe do duhet pas më pas ktheheshim te mbrojtja e dieshme po. Sot ka qenë qet. Ka pasur sirena gjithandej, po jo këtu te zona jonë. Edhe po ndodhi, do më falni, po duhet shkoj të fikem. Patjetër, e mirë kuptoj shumë sepse siguria është mbi gjithçka. Mbrojtja e dieshme, tregoni pak si ishte mbrojtja e dieshme mes frikës të raketave dhe çfarë, sepse un kam qenë vetë, kam parë realitetin, kam qenë vetëm një javë pas 7 tetorit dhe di shumë mirë zhurmën e sirenave, por doja të pyesja ku ndryshon dhe 7 tetori me 1 tetori. Mbrojtja e dieshme. Ndryshimet e parë që është hapur fronti në Meribane. Mm-hmm. Deri para 2 javësh, praktikisht ata na qëllonin me mortaja, me raketa dhe ne po përgjigjeshim. Po deri këtu kufizohet, nuk flitej për të hapur një front tjetër. Mendoj që dhe nuk donin të hapnin front tjetër, sepse situata shpesha kryesore e luftës ishte në Gaza. Këto 2 javë të fundit gjendja ka ndryshuar. Dhe u hap fronti me Libanin, janë futur me këmbësori atje. Po? Jo, po. Neve kemi këtu atë që quhet komanda e prapavijës. Komanda e prapavijës djerët orës 4:45, në tha që mos u largoni nga shpit, mos u largoni nga vëndet e strehimet e blinduara, sepse kemi të dhëna që Irani po fillon të pregatit të sulmoj. Do me thënë, ishim të pregatitur në këtë pikpamje. E dyta, nuk e disa e dini juve, Izraeli ka disa shtresa të themi të mbrojtjes aerore, një që e përdor kundër raketave që vinë nga larë, përshumë nga Jemeni ose nga Irani, dhe atë tjetër në që është, si thuash, më e përmledhur, që quhet kupola e hekurt, edhe që praktikisht ka një sukses të jashtëzakonshëm në shpërthimin e raketave në ajër. Ka që është e vërtet sa dje, për fat të keq pati një të vrarë në Jeriho, do të thënë një burr palestinez, dhe pak dëme, nuk jo që atë mund të presësh, po të mendosh që kanë dërguar 2 raketa me që kanë nga kudur 70-80 tonë, thonë, material shpërthys. E kuptoj. Po, okay, ishte vetëm një komunikim i shkurtër. Zonja Ksenia Jakoel, e firmoj si faleminderit shumë për mundësinë që na lat për dëgjuar pak çfarë ndodhte në qeverinë shqiptare. Është emëruar drejtori i ri i policisë Ilir Proda, por dua të rikthehem tek ju. Mbrojtja e dieshme, pra si edhe një herë momenti kur janë sirenat, ku strehuat, pa dyshim keni shelter dhe vend strehimet e sigurisë në përbanesa, por si ishte mbrojtja e dieshme? Zona jonë ishë relativisht e qetë, po kemi parë i filmonim mbi koka e raketa që kalonim, mund kemë, s'ka vënd praktikisht në zonën e detit vdekur, në shkretëtirën e Negevit, në qëndër natyrisht, për fatë të keqë në për teritorit palestineze, sa ato nuk janë raketa të sakta. Një nga gjërat që na thonë është që mbasi të mbaroj sirena do prisni 10 minuta, se po. Në gjithë se raketat shpërthejnë në ajër, janë copat po, ciflat po. Kjo është shkaktuar viktima. Këshillojnë që mos nisemi në rrugë, sepse në rrugë nuk e dëgjon sirenën. Edhe ka pasur njerëz që përshumë janë trëmbur. Unë e di shumë mirë, ka sirena, ka edhe aparaturë në telefon të vinë alarmi, pra nuk besoj se është problem sirena, sepse di që është ndërtuar shumë mirë sistemi në radio të makinës të vinë alarmi, pra e kam provuar vetë dhe di shumë mirë që gjithçka është e rregulluar për pjesën e alarmit. Por duke që mbasi ju nuk e dini, nuk ka ardhur akoma deri tani atje. Me futjen në Liban.